Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon mbi situatën epidemiologjike të COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në vend. Fatkeqësisht, dy qytetare nuk e kanë fituar dot betejën me COVID-19 në spitalin infektiv, ku po trajtoheshin në terapi intensive si pasojë simptomave të rënda të shkaktuara nga COVID-19. Pacientet 58 dhe 59 vjeçare nga Tirana, me disa sëmundje shoqëruese, nuk mundën të mbijetojnë me gjithë përpjekjet maksimale të ekipit mjekësor. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve të ndjerave. Situata në spitalin infektiv paraqitet serioze, ku ka rëndim të gjendjes shëndetësore të pacientëve me terapi intensive, ndërkohë që është rritur numri i pacientëve të intubuar. Aktualisht, janë të shtruar 83 pacientë, 10 prej tyre janë në terapi intensive në gjendje serioze dhe 4 prej tyre janë të intubuar në gjendje të rëndë. Gjatë 24 orëve të fundit, në Institutin e Shëndetit Publik janë kryer 397 testime për të dyshuar të prekur nga COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar pozitiv 68 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 24 raste në Tiranë, 9 raste në Kruj, 8 raste në Kukës, nga 5 raste në Vlorë dhe Berat, nga 3 raste në Elbasan, Lezhë, Kavaj, nga 2 raste në Shkodër, Kurbin, Korçë dhe nga 1 rast në Divjak dhe Lushnjë. Në 24 orët e fundit janë shëruar 47 qytetarë, duke çuar në 1791 numrin e personave të shëruar që nga fillimi i epidemisë. Në vendin tonë, aktualisht, janë 1232 persona aktive me COVID-19, kryesisht nga Shkodra, Tirana, Kruja dhe Durrësi. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u bën thirrje të gjithë qytetarëve të ndërgjegjësohen për respektimin e masave të vendosura. Situata serioze në spitalin infektiv, ku ka shtrim edhe të moshave të reja, kërkon reflektim nga ana e qytetarëve për të ruajtur distancimin fizik, për të ruajtur higjienën maksimale dhe për të përdorur maskat në mjediset e mbyllura apo në të gjitha mjediset ku nuk është e mundur të ruhet distanca prej 1.5 metri. Bizneset duhet të marrin të gjitha masat për zbatimin e protokolleve të miratuara nga autoritetet shëndetësore për të ruajtur punonjësit dhe qytetarët. Në rast se keni shenjat të sëmundjes, ju lutemi izolohuni dhe telefononi në numrin e urgjencës 127. Telefononi në linjën e gjelbër 0800 20 20, nëse doni të bëni këshillim psikologjik apo për çdo informacion tjetër të lidhur me COVID-19.